shkruan doktor Sadri Ramabaja. Prishtin 1 gusht, veriu i Kosovës jo vetëm në konferencën e Rambujes, por edhe në qendrat e vendimarjes më pas, ishte dhe mbetet pjesë e përplasjeve të geopolitikës o fuqive të mëdha. Sa ten insistimi i Francës në Rambuje, që forcat e saj brenda këforit të dislokohet pikërisht në veriun e Kosovës, ishte akti i pari përballjes në rrafshin geopolitik postmodern brenda aleancës perëndimore dhe koketimit të një lagjeje të saj me Rusin. Këtë underground të këtij koketimi perfid e bëri më të qartë lufta në Ukrainë. Ndërkohë edhe pas 23 viteve të çlirimit të Kosovës, veriu i Kosovës vazhdon të përplaset her pas here nga borbulla e kontradiktave geopolitike. Rikthimi i geopolitikës në këtë pjesë të sënuar të Adeuton, në prag të zgjidhjes së qeverisë së re serbe dhe në kohën kur Rusia po aplikon aneksimin dhe shpalljen e republikave popullore në të ashtu quajturën mezozon, Novaja Rasia, Ukrainën lindore, flet se sa të dëmshme ishin marrëveshjet që ishin nënshkruar në Bruksel 2013-2015 e që i hapnin rrugë Republikës Srpska edhe në Kosovë. Për shkallëzimin e situatës mbrëmi, inspiruar dhe organizuar drejt për drejt nga Beogradi, duke i vënë në lëvizje strukturat paralele të saj të selitura mirë e gjatë, ishte krejtësisht i paarsyeshëm, por gjithsesi, brenda logjikës së Aleksandr Vučićit, ai vazhdon të trajtojë veriun e Kosovës ngjashëm si mentori i tij në Kremlin, si front të dytë të mundshëm në lindje. Sidoqoftë, vendimi i qeverisë Kurti 2 për reciprocitetin dhe insistimi për të filluar ekzekutimin e tij mbrëm ishte i duhur dhe i menduar mirë. Ndërkaq, akordimi i qeverisë me propozimin e ambasadorit amerikan Jeff Hovenier dëshmon se lëvizja ishte menduar mirë dhe e kalkuluar që të përmbyllet mirë. Nëse shprehemi me fjalorin e Shaw, që përkon shumë edhe me ato të gjeopolitikës, ky akt është paralajmërim i paramatit. Rikthimi gjeopolitikës si akt, në këtë moment un politik gjithsesi do të përfundojë në dobi të Republikës. Presidenti serbe kuptoi këtë, prandaj reagoi ashtu siç reagoi mbrëm, duke futur nën çilim deklaratën e bashkëpunëtorit të tij mbi fillimin e denazifikimit të Ballkanit. Presidenti serb Aleksandar Vučić është takuar me leadershipin ushtarak, ndërsa shefi i shtabit të përgjithshëm, generali ushtrisë serbe, ka biseduar me komandantin e KFOR-it në përpjekje për të imponuar pozicione të reja geostrategjike. Ai nuk e fshet dot se po pretendon të marrë sa mundet në tavolinën e dialogut në Bruksel, brenda këtij afati që i dha Washingtoni, por duket se ka marrë paralajmërimin e dur nga ushtarakët e NATO-s. Ishte ushtaraku italian dhe ekspert i forcave toksore të NATO-s gjatë luftës së ftohtë, Thomas Steiner, sot bën të ditur se cili ishte ky mesazh. Po që se sulmohet Kosova, reagimi i NATO-s do të vinte brenda disa orësh, u shpreh eksperti italian, andaj edhe këtë mesazh sipas tij, oficerët ja bën të qartë presidentit të Serbisë. Brenda 48 orëve, brigada 173 ajrore ushtrisë amerikane do të transferohej me ajër në aeroportin e Prishtinës, ndërsa brigada e parashutës së ushtrisë italiane folgore me ajër në aeroportin e Gjakovës. Nga krejt kjo përplasje, Vučići duket tashmë ta ketë më të qartë faktin se modeli i Donetskut nuk zbatohet dot në veriun e Kosovës. Sovraniteti i Kosovës është i paprekshëm. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind sidomosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.